Takim të përbashkët me styre kishte 10 muaj më parë. E pas një kohë të gjatë, Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të ndodhen sërish në praninë e njëri tjetrit, që të dy liderë shtetëror do të takohen me kancelarin Gjerman Olaf Scholz. Por se çka pritet të diskutohet në këto takime të rëndësishme që krye negociatorët do të mbajnë në Berlin, ka një mendim hulumtuesja e KDI-s që e ka monitoruar procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Palve do të kërkohet pra dhe Kosovës dhe Serbisë që të përkushtohen më shumë në procesin e dialogut dhe në arritjen e një marveshje finale, rigjërisht të obligueshme që kërkohet tash e shumë kohë nga ana e Bashkimit Evropian, është kërkesë pothuajse në gjitha raportet zyrtare që vijnë nga Bashkimi Evropian për Kosovën dhe për Serbinë dhe nga kërkesë pra që vijnë nga deklaratat pothuajse gjitha deklaratat zyrtare kur ata i drejtohen pra Kosovës. Edhe profesoresha universitare që ligjëron për politikën e jashtme Jehona Lushaku thot se Kosova duhet ta shfrytëzojë mundësinë që të lobojë kancelari gjerman për përkrahjen në integrimin në BE. Gjermania është një ndër shtetet me më së shumti ndikim në Bashkimin Evropian dhe si e tillë mund të ketë një rol konstruktiv dhe mund ta dinamizojë dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Gjithsesi Gjermania është në pozicion të mirë për t'i avansuar të dy shtetet në procesin e integrimit evropian, do të thotë është një shtet i cili mund të ndikojnë që BE-ja të bëjë disa lëshime ose të jep diçka pak më tepër për Kosovën posaçërisht për të ardhur tek një rezultat final dhe që dialogu të përmbyllet me një rezultat konkret. Që nga viti i kaluar nuk ka pasur ndonjë progres në procesin e dialogut Kosovë-Serbi.